përshëndetjet e dashur nxënës, po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe me muarzimtarën shqipe Gashi Rama. Gjatë kësaj ore, nxënës të dashur do të flasim për kryefjalën. Rezultatet e nxënit për orë mësimore janë: identifikon pjesët kryesore të fjalisë, gjen kryefjalën në fjali, krijon fjali të ndryshme me kryefjalë, dhe fjalë kyç kemi marrë kryefjalë emër për emër. Por para se të kalojmë tek një sija mësimore, ju duhet të japni librat faqe 97 tek libri juaj i gjuhës shqipe. Pra, siç po shihni nxënës të dashur, këtu kemi marrë ato të cilat e përbëjnë kryefjalën si gjymtyrë kryesore të fjalisë, apo më thjesht çfarë duhet të dimë për kryefjalën. Pra, kryefjala përbën temën e njoftimit. Kryefjala gjendet me pyetjen kush, cili, cila, cilët, cilat. Kryefjala shprehet me një grup emror, me një emër në trajtën e shquar dhe të pashquar, rasën emrore pa parafjal, me një përemër dhe me një numror. Por, se si e gjejmë kryefjalën në fjali, atëherë do ta shohim në vazhdim nxënës të dashur. Pra, kryefjala në sintaks është vepruesi ose pësuesi. Kur e kemi vepruesin, atëherë është ai që kryen veprimin e shprehur në fjali. Për shembull, ne usollëm shumë ëmbël me picirukët. Pra, vepruesi jemi ne. Por, pësuesi ose ai që pëson veprimin. Motori u vu në lëvizje nga shoferi. Pësuesi është motori. Pra, e pat nxënës të dashur, kryefjala do të thotë në sintaks mund të jetë si veprues, por edhe si pësues. Por, çka është kryefjala? Pra, kryefjala është gjymtyrë kryesore e fjalisë që tregon se kush e kryen apo e pëson veprimin e shprehur nga kallëzuesi. Ajo gjendet me pyetjen cili, cila, cilët dhe kush. Ajo të regon një amë shumë frimor apo sende. Kryefjala zakonisht qëndron para foljes. Pra nxënës të dashur, këto duhet i mbani mend se ç'është kryefjala, me cilat pyetje gjendet dhe ku qëndron kryefjala e vendosur. Por me se shprehet kryefjala? Pra, kryefjala shprehet me emër, në rasën emrore të shquar, të pashquar, numri njëjs e shumës. Dritani u lag nga shiu. Kush u lag nga shiu? Dritani. Pra e shihni, dritanin e kemi, do të thot, kryefjal. Mandej kemi për emër, dëftor të pacaktuar, lidhor, vetor të gjdo vete a numri. Pra ajo më kërkoj një trëndafil të kuqë. Kusht kërkoj një trëndafil të kuq? Ajo. Pra në këtë rast ajo është kryefjal dhe është shprehur me një përemër. Mandej kemi kryefjalën e shprehur me numëror. Të dy filluam të ecnim duke qaluar në koridor. Pra kemi numërorin të dy. Kemi kryefjalën e shprehur me grup emëror. Ydë vla të la vetëm. Dhe më pas do të vazhdojmë nxënës të dashur me vendin e kryefjales pra në fjali, ku kemi disa shemboj dhe do t'i lexojmë, do të shohim se ku gjendet kryefjala. Pra, ne usollëm shumë ëmbël me picirukët, pra e kemi kryefjale në fillim të fjalis. Ne, mandej, koncertin e ndërpreu ftesa për të ngrën. Kush e ndërpreu koncertin? Ftesa. Do të thot e kemi kryefjalën në mes të fjalis. Dhe në fund, në të djathë zgjate i deri në pavundësi vargu i maleve, do të thot e kemi në këtë rast kryefjalën në fund të fjalis. Vazhdojmë nxënës të dashur me një ushtrim tjetër, ku në këtë rast mungon kryefjala, por ne si që dim edhe nga klasët e ulta, kur keni mësuar se kryefjala është nënkuptohet edhe nga fjalët tjera dhe më konkretisht nga foljet. Kur mbretëm në Marsej, Dantesi ndihet i mërzitur.
me anglishtën që e kishte mësuar në burg, mendoj të ndryshonte pak edhe të folurën. Pra, nxënës të dashur duhet të plotësoj me kryefjalë këto zbrastira që i kemi. Besoj se në bazë të foljeve, atëherë duhet të gjejmë edhe kryefjalën. I vendosët kryefjalët këtu do tëtë tek fjalit? Vazhdojmë. Pra, kemi ne, mandej kemi kryefjalën ai dhe prap ai. Pra, kur ne mbritëm në Marsej, Dantesi ndihej i mërzitur. Me anglishtën që ai kishte mësuar në burg, ai mendoj të ndryshon të pak edhe të folurën. Besoj se i përfunduat edhe ju, nxënës të dashur deri këtu. Nxënës të dashur ushtrimin e radhës, duhet i gjejmë kryefjala në thotë se ku është e shprehur kryefjala. Një qenqë po hante barë në një lëndin, uj ku grabiqar po afrohej drejt qenqit, ai nuk e kuptoj me njëherë qëllimin e ujkut, ujku ju vërsul qenqit, miri zuri vendin e parë në konkursin e recituesve, të gjithë e pëlqyen lojën e aktorve. I lexuat edhe ju fjalit nxënës të dashur? E gjetët kryefjalën? Pra, kryefjalën e kemi tek fjalia e parë një qenq, fjalia e dytë ujku grabiqar, tek fjalia e tretë ai, tek fjalia e katërt e kemi ujku, fjalia e pestë e kemi miri, dhe në fjalin e gjashtë apo fjalin e fundit e kemi kryefjalën të gjithë. Pra, të gjithë e pëlqyen lojën e aktorve, i bëjmë pyetjen kush e pëlqyen lojën e aktorve të gjithë. Pra, e kemi kryefjalën këtë rast të shprehur me përemër. Dhe ushtrimi i radhës në zënës të dashur, do të duhet të lidhim kryefjalën në të majtë me kalzuesin në të djathtë. Pra, e sheni fjalit, kryefjalt së pari kemi mësuesja, ai, nxënësit, blerta, shendi. Mandej, kalzuesit i kemi mori në shkollë motrën e ti, mbante përdore blertën, e mirë kuptoj shendin, futi fshehu razi disa gjëra në qantën e shendit, qeshen dhe duar troketën. Besoj se dhe ju i lexuat. Tani po i lidhim kallëzuesin me kryefjalën, apo më konkretisht kryefjalën me kallëzuesin. Mësuesja e mirë kuptoj shendin. Po fjalin tjetër, ai mbante përdore blertën. Shembullin tjetër, nxënësit qeshen dhe duar troketën. Blerta, gjybëri blerta. Blerta futi fshehu razi disa gjëra në qantën e shendit. Po shendi, shendi mori në shkollë motrën e ti. Pra, kjo ishte nxënës të dashur sa i përket kryefjalës dhe për detyr shtëpie, shkruani 4 fjali ku kryefjala të jetë emër, përemër dhe grup emëror. Kjo ishte të ra që kemi përgatitur për ju nxënës të dashur. Besoj se i keni kuptuar këto që i sqaruam së bashku. Shihemi herave tjera. Mirëmbëjtje.